Dje janë testuar 253 persona të dyshuar me COVID-19, te nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv. Ndë rastet e reja, kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës i shtohet Dekurbini me 2 raste. Deri në këto momente janë testuar 5.080 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 539 raste. Siç shihet edhe nga grafiku, vijojmë të kemi rritje të numrit të të shëruarve në krahasim me numrin e të infektuarve. Deri më sot, 26 qytetare kanë humbur jetën ose betejnë më mirë me këtë sëmundje, pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të bëra nga ekipet mjekësore. Gjatë 24 orëve të fundit, 6 pacientë janë shtuar listës të të shëruarve, çka e çon këtë të fundit në 283. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilëve janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi ose COVID-2 gjenden 8 pacientë të shtruar, 4 pacientë janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. Në të dy spitalet ka një total prej 43 pacientësh. Harta e të prekurve nga COVID-19 shtrihet në Kurbin dhe zgjerohet në Tiranë, në Shkodër dhe në Kruj. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon: Tiranë 245 raste, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 16, Fier 35, Kavaj 9, Rogozhin 4, Korç 19 raste, Vlor 5 raste, Shkodër 94 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13, Kruj 11, Tropoj 4 raste, Puk 5 raste, Mirdit 3 raste, Kukës 9 raste, Mallakastër 1 rast dhe Kurbin 2 raste.